Ha do një herë kallëzoj çfarë as të mora vetë. Pyetja në herë çu. Ja, një herë sikur Greku që ta kisha që do. Po djeble te që të shkoj në rrova shumë, po. Që thash unë do të bënë një pyetje, ti çu ti bënë një pyetje. Bum. Sana, çat ka thon Greku për lidhje me mua përpara që. A është pyetje kështu? Jo, kështu po të vëshëm. Ça ka thon për ty? Po. Me kallëzoj drejtën. Jo, do të e moj men, po nuk po du se po lindin tani fjale. Ka shprej pëlqen për mu. Go, po Greku. Lindin tash me kallëzu, se tash i unë me ine një minu shko ki tina, se dëherë aja ka ndërhyn të aj, kurse me ine s'kam kur gjo. Edhe adet me ine në prisha shko ki ati, unë e të të mbroj ty për natit atis, sa i knejna sa të i ke. Hente, sa men. A? Hente, e shka ka thonë për ty? Natit. A të ka shprej pëlqen, a të ka kallëzu që i pëlqen jone? Jo, të kondër tën, ka thonë që do i pëlqen jone, ka pëlqen për mu shumë po në si morë për aqëllem. Greku ka thonë do si pëlqen jone. Po, okay. E përshet që afrohet e shporin me mu e po s'jamën. Nuk ka për asë një djallë. E po analistja ma e mire. Nëjse. O, përse edhe ina mu më bo pak qëtër më bo gjelazme, atëm po, edhe këtu që ke pytje që tha, do ka pëlqen për ta. Nëse e kështë pas një shkop, një shtag magjike, me ndryshu qka të dush në botë, qa kështë ndryshu sa një parë? E kështë kap tjel e kështë mujtë me ndryshu, qa kështë bo? Una? Po. Te vetë, ja, po përgjësit? Gjithë qka të dush, me nëjët. Shumë falë një Grek, po, jemi lukar. Hajde. Veç, Baje, baje në dorë, shtrëngoje, baje kështu, jepi. Eja, eja, se po të i prejtë. Lëshoj e dorën. Hajde, mërkuje, se jepi video kjo, ku ta marrë video kjo, telefon. Jepi. Grek, ku je që më bënë? Që në shakurë? Jepi. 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 Opa. Ku je, haje të arë. Që, ku je në shakurë? Bravo. Jo, ti ajo, jena në të kuali kur ina në gjepa, të tene. Ah, okej, qa. Qa, qa, i si e ti. Ta një, si që e, në gëtë në pëse që. Tre sekunda, jepi pra. Milion dosta. Ta që, që dojnë, hajde pos, ato s'kanë qëtë. Opa. Ina, si do mos të prate që që jetë. Bravo, jeni. Një. Ule. Ota oza. Jepi. Dë. Jepi bravo. Qa boni? Qa? A përshen që nëron me vesh për ty me të jetë o valaj? Dë i kom, dy po dy. Dy, normal. Qa ko tre? Miron.